Jeni me Ditarin orës 13 në A2CNN dhe pas pak do të ndiqni. Ambasadori i Bashkimit Evropian reagon për teatrin kombëtar, çështja është delikate dhe politizuar, por Soreka theksoi disa herë rëndësinë e garës së ndershme dhe sipas standardeve të BE-s. Me hyrje në zyrë të kryebashkiakut të ri të Devollit, ambientet jashtë bashkisë blindohen nga policia. Për opozitën, kryetari Duro po uzurpon institucionin në mënyrë të paligjshme. Të nderuar shikues, ju përshëndes sërish, por i takohemi me Ditarin e orës 13. Vetëm pas pak do të keni mundësi që në këtë hapësirë informative të merrni të tjera informacione nga realiteti dhe aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Tensionohet situata politike në Rusi, opozita dyshon se lideri Aleksej Navalny është sulmuar me substancë kimike në një burg të Moskës, ndërkohë gjatë së dielës u ndaluan mbi 1000 persona për shkak të protestës së paautorizuar. Milani e mbyll turneun amerikan me humbje, ndërsa Liverpooli vazhdon të mos fitojë asnjë prej testeve të verës. Kampionët e Europës u turpëruan nga Napoli. Protestat duket se nuk e kanë lëkundur bashkinë apo qeverinë nga ndërtimi i një godine të re të teatrit dhe shëmbja e tij ekzistues. Në 22 korrik, sipas kryebashkiakut Veliaj, u hap gara dhe do të respektohen të gjitha afatet për ankimimin nga kompanitë që mund të mos jenë dakord me fituesin, por sipas tij nuk ka tërheqje pas. Nuk jam lëkundur nga asnjë protest, as unë, as kryeministri, as qeveria, as shumica që vendos. Drejtori i sjellësit Kamzës dhe gjithë hidraulikët e Kamzës që nuk e gjenin dot ku ishte teatri për protestën, ju dhëm për teatrin. Ju më thoni mua që pastrim gjelbrimi i Kamzës, që nuk e dinte, s'orientohej dot të gjente ku ishte teatri, mendojnë që janë aty për teatrin? Jo, janë aty për një kauzë politike. Iku kauza Ramaik, iku kauza edhe unë, tash i thonë jemi me teatrin. Ne kemi kërkuar që ndërtohet ky teatr vetëm në sipërfaqen e teatrit ekzistues. Në sipërfaqen private, ne fare mirë mund të jepim vetë tani lejet. Por arsyetimi është të ka ardhur një rast ideal që ta shfrytëzosh ndërtimin në zonën private për të marrë diçka për zonën publike. Diçka që ne se përballojmë dot sot. Domethënë kjo është ekuivalente e investimeve të Bashkisë Tiranës për 3 vjet. Gjykata kushtetuese nuk ka dhënë mas bllokimi. Unë nuk e di çfarë ka bërë presidenti një orë gjysmë në gjykatë kushtetuese. Kafi e tyre mirë, nuk e di çfarë. Se mjafton posteri vetëm të lërë zarfin. Më duket një teatër i mbetur në tentativë dhe kjo në gjykatë kushtetuese. Përgjithsisht një muaj të parafort kur nis teatri i ri? Po bëni llogarinë, 22 korrik duhen 60 ditë nga oferta, bëhet vlerësimi i ofertave, shpallën fituesi, kush ka dalë i dyti, i tretë ose ka ankesa, ka periudhën e vet të apelimit, aplikohet për leje dhe fillon puna. Në vjesht. Secila nga këto ka, po varet pra sa shkon apelimi. Një apelim mund të shkojë 3 ditë, një apelim mund të shkojë 3 ditë, mund të shkojë 3 muaj. Kështu që për gjitha këto arsye ne do respektojmë të gjitha procedurat ligjore, po me që i kapi vapa e korrikut dhe gushtit skiç dhe duan t'i kalojnë pushimet aty. Domethënë ne kemi borxh t'i themi njerëzve të vërtetën. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, duke u referuar çështjes së teatrit kombëtar, e ka vlerësuar atë si një debat të gjerë, i cili ka përfshirë shumë hallka të shoqërisë, por padyshim si një çështje të politizuar. Soreka deklaroi se në këtë pikë për Bashkimin Evropian e rëndësishme është që procedurat e tenderimit për teatrin të realizohen në mënyrë transparente dhe të jetë në përputhje me ato të Bashkimit Evropian. This issue is an important one. Por më seriozisht dëshiroj të them që kjo çështje është një çështje vërtet shumë e rëndësishme. And is part of an intense debate Dhe është in the pjesë e Albanian society that involves feelings and interests. Dhe është pjesë e një debati intensiv që po bëhet në shoqërinë shqiptare, në të cilën janë përfshirë shumë ndjesi, ndjenja dhe interesa. It is therefore a sensitive but also politicized issue. Dhe për këtë arsye, kjo është një çështje delikate, por edhe e politizuar. Of course, it's not up to us to say whether there must be a new theater or alternatively a renovation.
of the current one. This is a decision of the Albanian authorities. Sigurisht që nuk duhet jemi ne ata që të themi nëse duhet të ketë një ndërtesë të re apo rinovim të ndërtesës së vjetër. Këtë detyrë e kanë autoritetet shqiptare. For us, it's important that the rule of law is respected. A bidding is open until September, and I hope that the free and fair competition will be ensured until the very end of the bidding, which I understand is until the 19th of September. Në fakt, pra siç e thash, kjo është një çështje e cila vazhdon që të ketë, për cilën vazhdon të ketë debat të madh në Shqipëri. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne është respekti i sundimit të ligjit apo i shtetit së drejtës. Pra procedurat e tenderit duhet, siç e thash, pra të jenë në përputhje me ato të BE-s. Shumë e rëndësishme është edhe çështja e konkurrencës së lirë dhe të drejtë. Pra procedura e tenderit me çdi unë do të vazhdoj dhe që këto gjëra të jenë deri në fund dhe procedura e tenderit do të jetë e hapur deri në datën 19 shtator. Ndërkohë sot në Ditarin e mëngjesit ishte i ftuar regjisori Robert Budina, i cili ndër të tjera tha se teatri kombëtar do të mbrotë me çdo kusht, po bëhet strategji dhe një sezon shfaqjesh ku nuk mungojnë as aktorë italian. Budina tha ndër të tjera se fushata do të vazhdojë edhe më tej, ndërkohë që do të mbrohet me çdo kusht godina dhe teatri, duke i cilësuar këtë një betejë të fituar që në nisje. Po luajmë dramën tonë. Gjitha ne kemi fituar me punë. Ne nuk po mbrojmë shtëpitë tona, ne po mbrojmë kushtetutën shqiptare, ne po mbrojmë pronën publike, ne po mbrojmë, po japim dinjitet artistëve, pavarësisht se një pjesë mendojnë ndryshe dhe është e drejta e tyre. Ne do të japim dinjitet vendit. Po përpiqemi ta bëjmë me mishë me shpirt dhe tashmë kjo çështje na ka kapërcyer ne. Ne jemi 270 ca që kemi firmosur për mos shëmbjen, njerëzit e tij, artistët që kanë firmosur janë 60 ca, 66, në mos gaboj. Në këtë pikë krizë janë shumë më pak, sepse nuk kanë kurajën dhe guximin të shprehen hapur, i ka përdorur të gjithë nga i pari ke e fundit. Nëse ne prekemi me dorë edhe një herë, 10 fishohen numrat. Dhe ju kuptoni se çdo të thotë 10.000 veta në sheshin e teatrit për ta mbrojtur. Këtë do ta vërtetojmë në kohë që ne nuk jemi këtu për poste. Dhe kjo rrezon gjithë Alibin. Ne jemi për strategji që të bëhet vendi, po sigurisht që unë të hedh strategjinë dhe të vi një njeri Edi Ramës, bëj strategjinë që edhim ne, nuk shkon. Është një arkitekte italiane që kishte 1 vit e gjysmë, që ka studiuar teatrin kombëtar, ka mësuar dhe shqip. Ndërkohë, për të marrë me këtë, dhe nuk e linin të futej. Ne e pushtuam teatrin, ajo u fut, po bëri kondicionin, në shumë pak do dali se sa lek duhet për të rikonstruktu dhe do dali dhe gjendja fizike e teatrit kombëtar. Drasat që mbajnë që janë si punështyllash që mbajnë godimin e teatrit kombëtar së bashku me ato të betonit, janë të pakonsumuara megjithse kanë 80 vjet. Nuk ka depërtuar lagështira. E gjitha është një alibi e ndërtuar me një skenar ogurzi të kryeministit. Këto tani teknikisht do t'i dalin dhe do t'i përplasin turinëve këtij pushteti që sajon alibi për të fituar 200 milionë euro. Kemi gati disa shfaqje që do vinë, përfshin shqiptar nga Italia, nga Kosova dhe Michele Placido, i cili do vi të luaj në skenën e teatrit kombëtar falas dhe po presim të vendosim datën me të, që para 2 muajsh, 3 muajsh e morëm telefon dhe dha një intervistë në një televizion, tha ditën që ju do pushtoni, i pari që do luajnë atë skenë do jam unë. Ndërsa kryeministri Edi Rama vion të thëras në ndihmë emra të njohur të skenës, të cilët kanë mbështetur ndërtimin e një teatri të ri. Këtë herë Rama i ka bërë jehon qëndrimit të një aktori i cili është larguar tashmë nga jeta, regjisorit Mjallaç Luarasi. Pak vite më parë, Luarasi la atë që Rama e quan amanet për teatrin. Aso kohë, Luarasi thoshte se është turp që teatri kombëtar i Shqipërisë ka ngelur në atë ndërtesë të ndërtuar që në kohën e Italisë. Dhe kujton një bisedë mes tij në infrashërit dhe antarit të byros politike Manush Miftiu në vitin 1966, i cili në atë kohë kur frashëri kishte pyetur pse nuk mendon partia për një teatr të ri, ishte përgjigjur se këtë do ta bënin nipat tanë.
Ndërsa Lulzim Basha nga ana tjetër thot se puna e teatrit është një lojë që qeveria Rama të fitojë përmes korrupsionit 200 milion euro. Në një postim në Facebook, kreu i Partisë Demokratike përmes një videoje denoncon se kryeministri dhe kryebashkiaku po tentojnë të grabisin 8467 metër katror pronë publike me qëllim përfitimin e 200 milion eurove. Basha paralajmëron se me ardhje në pushtet Partisë Demokratike përmes ligjit antimafia do të sekuestrohet çdo metër pasuri publike grabitur. Po ashtu kryedemokrati thotë se nëse shembet godina e teatrit, Partia Demokratike do t'i vërë me ligj të posaçëm dy kullat që do ndërtohen krahati. Paraditën e kësaj të hëne, Bashkia e Devollit ngjasonte më shumë me një burg të sigurisë së lartë sesa me një institucion publik lokal. Kryetari i ri i kësaj bashkie, i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit, kishte lajmëruar forcat e policisë pasi kishte informacione se ish-kryetari dhe mbështetës të opozitës do të zhvillonin tubim për të mos e lejuar atë të ushtronte detyrën. Në këtë mënyrë, me polici të rendit në ambientet e jashtme dhe forca speciale në ambientet e brendshme, ka njësur ditën e parë të punës kryetari i ri i Bashkisë së Devollit Eduard Duro. Ai e shprehur për mediat se policinë e kishte njoftuar vetë ai për shkak të njoftimeve që kishte marrë për protestë nga ana e opozitës dhe mbështetësve të saj. Ish-kryetari i Bashkisë, zoti Bidon Albati, është njoftuar që do kishte një grumbullim njerëzish, të cilët siç e shikoni ju, ka disa punonjës bashkie dhe familjarë të tyre, të cilët me urdhër nga ish-kryetari janë mbetur para godinës së bashkisë. Ndërkohë që tani në këto momente duhet të ishin secili në zyrat e vet. Nga çfarë po ju mbron policia? Nga çfarë keni frikë se mund të ndodhë? Nga njoftimet që kam nga ana e ish-kryetarit të bashkisë. Njoftimet të çfarë natyre? Që do hyjnë në bashki? Që do bëjmë tubim para bashkisë. Ndërkohë ish-kryetari Bledion Albati deklaroi se ishte ai kryetari legjitim i Bashkisë së Devollit, duke premtuar se do të qëndronte çdo ditë bashkë me popullin dhe në shërbim të tij. Unë jam kryetari i lishëm, i zgjedhur me votat e 59% të qytetarëve të Devollit. Në një proces legjitim, ku shqiptarët Devollin kanë shprehur vullnetin e vet për njerëzit që do t'i drejtojnë për 4 vite. Për aq kohë sa nuk ka pasur një proces legjitim, normal zgjedhjesh. Për aq kohë sa qytetarët e Devollit nuk kanë shprehur vullnetin e vet për të zgjedhur njeriu që do drejtoj qytetarët për 4 vite të ardhshme, unë do vazhdoj punën. Ku do ta vazhdosh punën? Institucioni është i zonë. Unë do ta vazhdoj punën time me qytetarët, me zyrat, me policinë, me institucionet uzurpuara. I pranishëm në protestën para Bashkisë së Devollit ishte dhe ish-deputeti i kësaj zone i Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili u shpreh se opozita dhe populli nuk do të lejojnë juntën e debilave të uzurpojnë institucionet publike. Të Devollit dhe siç e keni parë nuk po lejojnë instalimin e një junte debilash të cilët flenë për institucionet publike duke i trajtuar si fjetore ku prodhojnë para. Por siç e shikoni dhe qytetarët nuk po triqen dhe nuk do të triqen në mbështetje të kryetarit ligjshëm të bashkisë, po dhe të institucionit i cili sot nuk është publik. Edhe kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka reaguar pas situatës së krijuar në Devoll, duke deklaruar se pushteti lokal po merret me dhunë. Përmes një statusi në Facebook, Basha shkruan se pushteti i paligjshëm i 6%-shit po uzurpon me dhunë qeverisjen lokale kundër vullnetit të popullit. Kur regjim kriminal dhe plaçkitës po hyn në rrugën e verbër të përplasjes me popullin e tij. Sot hajdutët në pushtet ndjehen të mbrojtur se kanë polici speciale, gazlotjellës dhe mercenar, por nesër do të kenë fatin që meritojnë hajdutët dhe banditët, përfundon reagimin e tij lideri i opozitës. Ndërsa ne në studion e Ditarit jemi rikthyer me zotin Romeo Gurakuqi, pedagog dhe pjesë e Partisë Demokratike. Mirëdita dhe mirëseardhët. Zoti Gurakuqi, nga ngërç në ngërç, nga çështja e teatrit tashmë na duhet të diskutojmë për Bashkinë e Devollit. Ku është vendi në këto javë dhe çfarë mund të bëjë Partia Demokratike ose apo punon në këtë drejtim për të sheshuar gjithë këto mosmarrëveshje me kontributin që mund t'i jap ajo? Atëherë vendi ndodhet në rrjedhim logjik të gjithë politikës së ndjekur nga Partia Socialiste në periudhën e fundit. Në aspektin e dhunimit të kartës kushtetuese, në aspektin e mungesës së përgjegjshmërisë politike për zgjidhjen e një situate mjaft të rënduar të funksionimit të shtetit të drejtës, të përshpejtimit në mënyrë të përshtatshme të reformës në drejtësi pa krijuar vakume institucionale.
është rezultat logjik i mungesës gjykatës kushtetuese. Domethënë, publiku shqiptar, individët, faktorët politikë janë të privuar momentalisht nga aksesi në drejtësinë kushtetuese. Dhe kjo është një prej shkeljeve të rënda që Shqipëria si shtet e përfaqësuar nga qeveria e Partisë Socialiste, e ardhur ashtu sikur se ka ardhur në pushtet, i ka munguar publiku shqiptar, domethënë është një shkelje e Konventës Europiane të Drejtave të Njerëzit, nenit 6, aksesi në drejtësi. Qytetarët, partitë politike, institucioni i presidentit të Republikës është i privuar nga aksesi në drejtësinë kushtetuese. Edhe në këto rrethana, domethënë kemi një shkelje shumë të rëndë. Një shkelje shumë të rëndë të cilën qeveria man përgjithësi. Ju e dini, keni qenë prezent edhe para disa muajsh, edhe para një vitit, unë në Parlamentin e Shqipërisë i kam kërkuar, domethënë, gjitha palët politike për ta zgjidhur, le themi, konfliktin dhe vakumin kushtetues, gjë që nuk ka ndodhur praktikisht. Njëkohësisht i kam bërë thirrje dhe prokurorës përgjithshme, sepse kemi të bëjmë me një mosveprim që ka shkaktuar një krim politik, të hetoj kush e pengon ngritjen e gjykatës kushtetuese. Nëse vini re me kujdes, gjithë konflikti aktual është një konflikt në fakt që bazohet në mungesën e një institucioni shumë të rëndësishëm, i cili do kishte lënë zgjidhje. Edhe rastit të legjitimitetit të dekreteve të presidentit, edhe që dekretimet të presidentit, do kishte lënë zgjidhje. Do kishte lënë zgjidhje edhe çështës nëse një krybashkiak është legjitim ose jo legjitim. Do kishte lënë zgjidhje edhe problemit të qëndrimit të policisë së shtetit, institucioni i cili në vend që të ishte i paanshëm midis pushtetit lokal dhe qeverisë, në fakt ka majtur anën e qeverisë, gjë që është në kundërshtim me ligjin në bazën e cilit funksionon policia e shtetit. Edhe një numër arsyeshë të tjera, domethënë që i kemi në vëmendje, i mbajmë mend fjalët dhe thirrjet tuaja në parlament. Megjithatë, ato kaluan ashtu në neglizhencë. Mbetën atë foltore me kanë kaluar totalisht në neglizhencë, nuk kanë pasur asnjë lloj përgjigje, dhe sot jemi në një situatë të tillë ku vendi është pa gjykatë kushtetuese, ka një gabim të qëllimshëm metodik në fillimin e procesit të vetingut, në vend që të fillonte nga poshtë lart, ka filluar nga lart poshtë. Edhe gjykata kushtetuese do të ishte fundit institucioni që do të mbetej në këtë proces. Aktualisht besoj që një numër aferash që qeveria aktuale është duke bërë, përfshirë edhe teatrin, por unë kam nguli që afera teatrit është vetëm një prej shumë aferave të teatrove të tjera që luhen në çdo pjesë fitimprurse për parapastruesit e Shqipërisë. Zoti Kurekuqi, a besoni se hierarkia në formulën që po zbatohet për reformimin e sistemit të drejtësisë mund t'i shpëtojë këta njerëz këto struktura me vonesë? Nuk bëhet fjalë për, le themi, për shpëtimin, bëhet fjalë për nevojën e aksesit në drejtësi, respektimin e konventës që Shqipëria si shtet ka nënshkruar me Konventën Europiane të Drejtave të Njerëzit, nenin 6, i cili Shqipëria është e privuar, qytetarët shqiptarë janë të privuar, edhe nuk ka asnjë lloj përpjekje për ta zgjidhur, edhe përpjekje që po bën në kundërshtim edhe me kushtetutën. Në fakt ishin dashba me kohë ndryshime kushtetuese ose ndryshimi i metodës për mas me lanë vendin. Kosova, një vend me demokraci më të brisht se sa Shqipëria, domethënë nuk ka mbetur asnjë ditë para gjykatë kushtetuese, dhe ju e dini që jeta politike në Kosovë është më e qetë në kuptimin e përplasjes, sepse ka një institucion i cili është arbitër midis palëve dhe është arbitër definitiv, përfundimtar, pas të cilit çdo fjalë, edhe imi edhe kujto tjetër, është e kotë. Kjo është e parë. E dyta, unë do të them që pavarësisht se gjykata kushtetuese nuk ka ekipin e plot, ajo ka një gjykatës. Ka një gjykatës i cili do duhet paktën të prononcohet për çështjet e drejtuara nga publiku, nga presidenti i Republikës, nga Partia Demokratike, nga kryetarët të bashkive të Partisë Demokratike, jo se do t'i japin sepse duhen paktën 3 antarë për qenë, por paktën i tillë të marrë peshën e atyre vendimarrjeve? Jo, një deklarim për mos procedim të mëtejshëm
të faktorëve të përfshirë në çështje në diskutim edhe të ankimuara nga qytetarët, nga partitë politike. Gjithsesi flisni për një qëndrim në emër të gjykatës kushtetuese. Patjetër, do duhet një lloj paralajmërimit. Edhe gjëja më kryesore që mediat pak a shumë duhet ta marrin, do duhet i drejtoren gjykatës së vetme kushtetuese të Shqipërisë, e cila fjala e saj do duhet jetë e rëndësishme për publikun. Zoti Kurakuqi, sugjerime keni dhënë, po i dëgjojmë edhe sot. Megjithatë, a është ky modeli që duhet të ofrojë opozita, Partia Demokratike? Marrim i referohemi rastit fundit, Kinën Deboll. Shohim një kryetar të vjetër dhe një të ri dhe forca speciale që kanë krijuar një gardë në mes. A është ky modeli që duhet shohin shqiptarët sot? Ky është akti i fundit. Akti i parë që kanë parë shqiptarët është dhunimi i dekretit të butuar në fletoren zyrtare të Presidentit të Republikës nga ana e kryeministrit të vendit. Kemi një urdhnim politik të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili në paligjshmëri absolute ka marrë një sër aktësh të cilat janë qartësisht të paligjshëm. Kemi ndërhyrjen e kryeministrit të vendit në gjykatën e Durrësit. Domethënë asnjëherë është rast unikal që një gjykatë e shkallës së parë jep brenda 3 ditëve të njëjtin vendim me 2 gjykatës të ndryshëm. Domethënë dhe kërkesëpadia e fundit ishte kërkesëpadia e kryeministrit të vendit. Një ndërhyrje krejtësisht brutale e kryeministrit e pushtetit ekzekutiv në pushtetin gjyqësor. Domethënë përballë gjykatësve të cilët janë në vetting si një lloj paralajmërimi, si një lloj kërcënimit, i cili nuk do duhet kaloj pa jashtë vëmendjes faktorit të rëndësishëm ndërkombëtar, të cilët janë garant për Shqipërinë e destabilizuar politikisht nga politika korruptuar. Me që e përmendët faktorin ndërkombëtar si një faktor të rëndësishëm gjithmonë në arbitrimin e krizave, a besoni se janë të vëmendshëm dhe vigjilentë në këto kohë për Shqipërinë? Janë krejtësisht të vëmendshëm, janë krejtësisht të vigjilentë në lidhje me Shqipërinë. Është nevojshëm në fakt një ekspertizë më detajuar, më mirë në lidhje me mundësitë e daljes nga kriza, pa cënuar vijimsinë dhe përshpejtimin e reformës në drejtësi. Para së gjithash është nevojshme ndërhyrja në sistemin e drejtësisë kushtetuese dhe në rikthimin e legitimitetit të parlamentit të munguar edhe të cënuar në mënyrën më brutale nga Komisioni i Mandateve në muajin shkurt të vitit 2019, gjë që domethënë kërkon një kujdes krejt veçantë për të filluar startimin e zgjidhjes së krizës. Nëse situata do vazhdojë të jetë kështu, domethënë unë parashikoj që shfaqja e Devollit të jetë vetëm shfaqja e parë e përplasjeve shumë më të mëdha, për shkak se në Shkodër praktikisht në qytet janë vetëm 5%. Në total në kuadër të Bashkisë së Shkodrës janë diku tek 6.92% që kanë votuar. Nuk mundet që një parti minoritare e brenda minoritetit socialist në Shkodër të drejtojë dhe të marrë legitimitetin e drejtimit të një bashkie e cila domethënë është drejtuar në mënyrë historike nga e djathta. Kjo nuk të thotë që do ta drejtojë e djathta, por nuk mund të shkelën parimet e pluralizmit edhe të lirisë së zgjedhjeve dhe edhe lirisë së zgjedhjeve në qytetin e Shkodrës, në bashkinë e Shkodrës. Gjë që unë parashikoj situatën shumë tërë. Unë kam bërë thirrje edhe faktorit politik socialist në Shkodër që të ndalet edhe të kërkoj që të mbahen zgjedhje të lira. A ka një kundërreagim nga faktori i Partisë Socialiste në Shkodër? Të dorëhiqen nga sipërmarrja e çmendur, domethënë ato duhet të kujtojnë bashkëqytetarët e tyre që janë sjellën në mënyrë shumë njerëzore në 30 vite, i kanë trajtuar të gjithë socialistët, ashtu edhe demokratët si qytetarë të barabartë me drejtë të barabarta, dhe kjo klimë e pluralizmit nuk duhet të cënohet për llogari të tekave të kryeministrit i cili e persekutoi për 7 vite me radhë Shkodrën. Edhe kjo gjë domosdoshmë është një thirrje mendje dhe një thirrje që unë e përsëris. Ja kam bërë publikisht në shtypin shqiptar përfaqësuesit të Partisë Socialiste kandidatit pretendent për Bashkinë e Shkodrës që të ndalet edhe mos bëhet vegël e liderëve që udhëhoqën operacionin e makinave me gjama të zi, pa targa, të armatosur në mbështetjen e policisë së shtetit, e cila nuk veproi në Shkodër.
Ju keni qenë një protagonist i pa diskutueshëm i aksionit të muajve të fundit të opozitës në qytetin tuaj në Shkodër, por jo vetëm. Së fundmi ju kemi parë edhe tek teatri kombëtar te keni mbrojtur artistët dhe atë godinë e cila me sa duket do të shembet. Megjithatë, zoti Gurakushi, ju kemi dëgjuar në artikulim juve dhe Partinë Demokratike, por çfarë po bën ndërkohë Partia Demokratike? A ka kohë të organizojë strukturat e saj, të punojë për fushat, se faktikisht ashtu duhet llogaritur ndonse 13 tetori, për cilin kemi folur përciptazi po afron dhe ndoshta Partia Demokratike do duhet të nënshtrohet një procesi zgjedhor. Besoj që Partia Demokratike ka përfunduar procesin zgjedhor. Partia Demokratike po merret me rimobilizimin e strukturave dhe po përgatitet për një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm në rrethanat e një qeverie tranzitive të paanshme, mundësisht sipas këndvështrimit tim të intelektualëve më të spikatur të Shqipërisë për të kryer një tranzicion nga një qeveri autoritariste, e cila përdori padrejtësisht policinë e shtetit dhe metodat e regjimeve fashiste në shtypjen e fjalës lirë, në shtypjen e të drejtës së qytetarit për të zgjedhur lirisht, përdori administratën publike, përdori gjitha mekanizmet që përdorin diktaturat të ngjashme në vendet ku, le themi, ku ka sënduar autoritarizmi. Si po bëhet ky rekrutim dhe mobilizim? Ka momente që krijohet përshtypja sikur Partia Demokratike ka investuar gjitha forcat për fushatën në rrugë, në shfaqje si kjo e Devolli dhe në protestat që kanë qenë deri më dje. Kjo nuk është vërtet. Unë jam përdit në punë me strukturat, me bashkëqytetarët e mirë. Ato janë mjaft shqetësuar për situata në vend, bëhet fjalë për një qytet mjaft emancipuar, i cili ka një këndvështrim krejt ndryshëm nga pjesa tjetër e Shqipërisë, me standardet e lirisë, me standardet e demokracisë dhe me perceptimin e orientimit evropian të Shqipërisë. Kështu që, domethënë, unë mendoj që Partia Demokratike është duke punuar në drejtimin e duhur të vërtet. Po punon në drejtimin e duhur dhe më thatë se Partia Demokratike pothuajse e ka bërë misionin e saj. Nëse përllogarisim se 13 tetori do t'jetë dita e juaj e sfidës, prova e ardhshme, a është e gatshme Partia Demokratike të nënshtrohet asaj? Po, patjetër. Partia Demokratike është e gatshme të nënshtrohet, strukturat janë deri në programin të detajuar të çdo gjëje, domethënë që lidhet me prognozat lokale edhe nacionale të elektoratit shqiptar. Kështu që ne presim ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar, ne presim, e kam fjalën personalisht, ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar, aleatëve tanë strategjik, të cilëve gjej rastin edhe t'i bëj thirrje. Kam parasysh këtu ambasadorët e vendeve të cilët kanë pasur gjithmonë, le të themi, një mbështetje të madhe për forcat demokratike. Unë vi nga një qytet që jemi rritur me veshin tek zëri Amerikës, tek BBC-a, në një periudhë kur pjesa tjetër as nuk e ka njohur. Domethënë, edhe ne presim që ato standarde të cilat etrit tanë, gjyshërit tanë e kanë lanë si standarde sjelljet, orientimit të Shqipërisë së lirë dhe demokratike të mund të sensibilizojnë sadopak faktorët aktual të këtyre fuqive në Shqipëri për ta rikthyer situatën, le të themi, jo thjesht pro forcës son politike, po për krah vlerave demokratike edhe konstitucionale të një Shqipërie të lirë, pjesë e NATO-s dhe një antare e denjë e Bashkimit Evropian, një kandidat e denjë e Bashkimit Evropian, pa një qeveri të korruptuar, të krimit organizuar, i cila jo vetëm po vjell tokën e teatrit, por unë ju them me garanci të plotë se çdo cep i çmueshëm i Shqipërisë, pronë private, e kthyer gjatë periudhës së diktaturës në pronë publike, pjesë e ushtrisë shqiptare, që nuk është kthyer pronarit të vërtet, pjesë e Bregdetit, pjesë e Alpëve të Shqipërisë është në sulm nga parapastruesit dhe krye parapastruesi i Shqipërisë, pjesë e krimit organizuar që tenton të uzurpojë pronat e qytetarëve të lirë. Dhe gjithçka vjen për shkak të mos perspektimit të pronës private në këtë vend, për shkak të djegjes së kadastrave, për shkak të mos regjistrimit të pasurive në këtë vend. Edhe ne jemi vetëm në fillimin e një kaosi. Nëse një qeveri e mençur, e ditur, një qeveri e cila punon për të mirën publike, një qeveri e cila e zgjidh lehtësisht gjërat në një vend me 3 milion banor, edhe me një emigracion shumë të madh, me emigrantë të cilat e kanë syrin nga ne, domethënë nëse ka një qeveri të përgjithshme, të shpjegueshme, kombëtariste, europianiste, jo komuniste,
dhe jo të korruptume, jo të lidhur me krimin organizuar, situata në Shqipëri mund të ndryshojë për të mirë. Jemi në sekondat e fundit, megjithatë mua më duket se keni një fije shpresë dhe besimi tek ndërhyrja ndërkombëtare. Në qoftë se kjo do të ndodhte nesër dhe do të duhej që Partia Demokratike e Opozita e Bashkuar të ulte tonet duke ulur në tryez me palën tjetër në të mirë të gjetjes së një zgjidhje, a do duhej ta bëjë këtë lëvizje Partia Demokratike? Patjetër, domethënë faktor negociues nuk mund të jetë shkatruesi i skemës funksionale kushtetuese të institucioneve të Shqipërisë. Domethënë ai që shkatroi skemen e demokracisë, funksionimit të demokracisë shqiptare. Partia Demokratike do të diskutojë me çdo faktor politik i cili është për një Shqipëri demokratike, i cili shpërbashkohet nga organizata kriminale e cila shkatroi Shqipërinë, ktheu korrupsion në vend dhe shndroi të gjithë hapësirën publike, fondet publike në një hapësirë të grabitjes së fondeve. Dhe me kë mund të gjejë zgjidhjen për situatën nëse jo me kryeministrin aktual në detyrë, kryetarin e partisë në mazhorancë? Kjo është një pyetje që ka nevojë të elaborohet, edhe nuk mund ta bëjmë këtë mund, por është një moment thirrje edhe për faktorët rëndësishëm brenda Partisë Socialiste që nuk mund të lejojnë njëri i cili ka uzurpuar demokracinë e brendshme të partisë u dhunon faktorët më të rëndësishëm tradicional të Partisë Socialiste, të cilët në kohë të ndryshme kanë qenë edhe faktorë të përgjithshëm për hir të vërtetës, të imponojë zgjedhjet që aty vijnë diku nga rrethinat e Tiranës, nga kunorat e Tiranës, nga ato që kontrollojnë paketën ekonomike dhe financiare të Shqipërisë, ato përmes të cilëve kalon çdo gjë jo mirë në këtë vend. Pra, tavolinë negociatash po, Partia Socialiste po, por jo kryeministri aktual në detyrë. Absolutisht është i përjashtuar. Ai është i përjashtuar për fat keq e ka vetë përjashtuar vetin për shkak të dëmit të jashtëzakonshëm publik që i ka sjell Shqipërisë, orientimit strategjik të Shqipërisë, vonesave sistematike që i ka bërë procesit të integrimit edhe ndarjes së Shqipërisë në Shqipëria e tij dhe Shqipëria kundër tij. Dhe kjo është gjëja më dëmshme që i ka bërë. Pas 30 vitesh, atë që i bëri Enver Hoxha ndaj Shqipërisë së Veriut e ka bërë kryeministri aktual në detyrë Edi Rama. Zoti Gurakuqi, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Ju falenderoj edhe juve. Ndërkohë ne rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera informacione. Qeveria i gëzohet jo vetëm uljes së borxhit publik, por edhe rënjes së interesave që duhet paguajnë për të. Operacioni i blerjes mbrapsht të një pjese të eurobondit të vjetër dhe kërkesa e fortë në tregun e brendshëm ka ndikuar në uljen e interesave. Njëkohësisht Ministria e Financave ka ndjekur rekomandimet e FMN-s për zgjatjen e afatit të maturimit. Qeveria shqiptare do të paguajë më pak për interesat e borxhit, që për i fillimit të vitit yieldi mesatar i borxhit ra me 0.33% në minimumin historik prej 3.85%. Operacioni i eurobondit të fund të vitit të kaluar, kombinuar me kërkesën e lartë për titull shtetëror në tregun e brendshëm, kanë ndikuar në uljen e interesave, ndërsa vetë borxhi publik është në rënje për shkak të ndikimit të kursit të këmbimit. Njëkohësisht qeveria ka zgjatur afatin mesatar të maturimit në 824 ditë, një kërkesë e përsëritur shpesh nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kjo kohë më e madhe për të shlyer borxhin ul rrezikun për rifinancim të tij në të ardhmen. Nga ana tjetër në tregun e brendshëm ka nisur rritja e interesave. Në ankandet e zhvilluara nga Banka e Shqipërisë, interesi mesatar i ponderuar për bonot njëvjeçare arriti në 1.87% në fund të muajit korrik. Tregu tashmë po i afrohet normalizimit pas një fillim viti me konkurrencë të lartë midis investitorëve për shkak të hapësirave të vogla që kishte krijuar eurobondi dhe deklaratës së qeverisë se do të tërhiqej nga huamarrja në tregun e brendshëm. Konfindustria mbështet aksionin e qeverisë kundër informalitetit, ndërsa vlerëson se kjo nismë për formalizimin e ekonomisë nuk duhet të mbetet vetëm në kuadrin e një aksioni të përkohshëm. Ngarkesa e madhe fiskale, korrupsioni dhe lufta për mbijetesë operatorëve në kushtet e ngadalësimit ekonomik janë edhe faktorët kryesor sipas Konfindustrisë që rrisin shkallën e lartë të informalitetit në ekonomi. Vëmendje e veçantë sipas saj duhet të fokusohet te karburantet, i evidentuar edhe si një ndër sektorët me risk pas atij të turizmit dhe ndërtimit, ku do të fokusohet edhe aksioni i jetimit atimor. Dëmet financiare sipas Konfindustrisë që shkaktojnë buxhetit të shtetit, qytetarëve dhe bizneseve vetëm nga sektori i karburanteve arrin në mbi 150 milion euro në vit.
Mbetemi tek zhvillimet në aktualitet. Gjykata e apelit për krime të rënda shtyn për në 11 shtator seancën për Kelmen Balilin. Seanca e tretë në radhë në apel dështoi për shkak të mosparaqitjes së vet Balilit dhe avokatit të tij mbrojtës Teodori Sollaku. Në këtë gjykim Balili kundërshton dënimin me 12 vite burg të marrë në shkallën e parë të krimeve të rënda. Jashtëquajturi Escobar i Ballkanit akuzohet për trafik narkotikësh në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, fshehje të pasurisë dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Prokuroria për krime të rënda pati kërkuar dënimin me 18 vjet burg për Kelmen Balilin, por me aplikim të gjykimit të shkurtuar, kërkesa e prokurorisë u reduktua në 12 vjet burg. Mosnjoftimi i Arbër Cekajt, administratorit të kompanisë Arby Garden, në kontinjerën e së cilës u gjetën 613 kg kokainë kolumbiane, u bë shkak për dështimin e seancës ndaj tij në gjykatën e krimeve të rënda. Gjykata relatoi se nuk ka ende një përgjigje për letërporosinë dërguar në Gjermani për njoftimin e Cekajt. Administratori Arby Garden u arrestua në shtetin gjerman në 4.5 pasi ndaj tij ishte lëshuar një masë sigurie arrest në burg në mungesë nga krimet të rënda. Seanca e radhës për Cekajn dhe dy të bashkëpandeurit e tij, Armando Pezaku dhe Donaldo Lushaj, do të zhvillohet deri në 16 shtator. Moti i keq në vend përfshiu gjithë mesditën e të dielës së shkaktuar probleme jo vetëm në zonat bregdetare, në disa rrugë në Kruj, po ashtu janë krijuar probleme në lëvizjen e automjeteve. Në rrugën Kruj-Sari Salltik ka pasur rënje masive gurësh. Ky aks është bllokuar provizorisht, ndërsa më pas është bërë mundur lëvizja e automjeteve vetëm në një krah të rrugës. Plazhi i Kallmit, ndër më të bukurit në gjirin e Durrësit, prej vitesh vuan mungesën e vëmendjes së strukturave lokale dhe infrastrukturës rrugore të rënuar. Vetëm 7 kilometra nga qendra e Durrësit, ky plazh është i vështirë për të vizituar, edhe pse në strategjinë e zhvillimit afatmesëm të qytetit, plazhi i Kallmit konsiderohet si zonë e turizmit elitar. Rreth 7 kilometra nga qendra e qytetit të Durrësit ndodhet plazhi i Kallmit, një zonë tepër piktoreske e cila ka çfarë t'i ofrojë pushuesve dhe vizitorëve. Por pavarësisht kësaj, pushteti vendor nuk ka vënë kurrë dorë në të me qëllim përmirësimin e infrastrukturës. Rruga që të çon në një prej zonave më piktoreske dhe njëkohësisht më pak të njohur është në gjendje të mjeruar. Ky plazh gjendet mes një peizazhi të ndërthurur me kodrina dhe gjelbërim, por nga natyra dhe larmishmëria që u ofron vizitorëve, fshe brenda vetes një magji freskie që nuk mund ta gjesh në asnjë ndër pikat e tjera turistike në gjirin e Durrësit. I përbër nga guralec dhe ujë të pastër, me shkëmbinj të kthyer në dallkëthyes dhe trampolina natyrore, e bëjnë këtë zonë të ndryshme nga plazhi i madh ranor i Durrësit, por që vuan nga mungesa e vëmendjes së pushtetit lokal. Gjëna po gjithë ky vend, se kjo rrugë të rregullohet, kjo vend turistik, ka vend më i bukur, gjelbërimi po, ujti aku, ke shkep me pa. O vend, o gjënat me këtë gjendje. Shteti të rregullojë rrugën, ta shtroj me çakulla, me një asfalta, ta bëjmë asfalta tër Tirana këtu vjen. Të dielën vish këtu nuk e frym ku të vesh putesh. Kjo është perla Adriatikut, është vendi më i bukur, pavarësisht që mungon infrastruktura. Është shumë e vështirë për të mbërritur deri në Bregdet, deri në Kall. Dikush zonë ushtarake pas viteve 90 ajo ju kthye komunitetit, por mungesa e investimeve në infrastrukturën rrugore e mban sërish larg pushuesve. Në strategjinë e zhvillimit afatmesëm të qytetit të Durrësit, Kallmi konsiderohet si zonë e turizmit elitar, por që ende nuk është bërë asnjë ndërhyrje ndihmuese për ta përmirësuar infrastrukturën rrugore të zonës. Pavarësisht lënies e jashtë vëmendjes së pushtetit vendor, kjo zonë është në vëmendjen e qytetarëve dursak dhe të huaj, që preferojnë qetësinë dhe largimin nga zonat e mbipopulluara përgjatë sezonit veror. Dyshime për sulm me substancë kimike ndaj liderit të opozitës në Rusi. Aleksej Navalni u transferua me urgjencë nga burgu për në spital pasi shfaqi simptoma alergjie akute. Mjekët raportuan përmirësim të tij, por opozita kërkon të bëjë ekzaminime private. U transferua nga burgu për në spital dhe dyshimi kryesor është se mund të jetë helmuar me substancë kimike.
Pretendimi vjen nga doktoresha Aleksej Navalnit, liderit të opozitës në Rusi, i cili u dënua me 30 ditë burg për shkak të organizimit të protestave të pa autorizuara. Nuk mund të përjashtojmë që një dëm toksik ndaj lëkurës dhe mukozës nga ana e një substance kimike të panjohur të jetë shkaktuar me ndihmë të një pale të tretë. Këto dyshime rrisnin dhe më tepër zemërimin e mbështetësve të liderit opozitar. Zëdhënësja Kira Jarmush tha se Navalni kishte shenja alergjie akute me enjtje të rënd të fytyrës dhe skuqje të lëkurës. Ajo saktësoi se 43 vjeçari nuk ka vuajtur kurrë ndonjë alergji në jetën e tij. Mjekët flasin për një përmirësim të gjendjes së opozitarit, megjithatë doktoresha personale kërkon që të merren mostra të lëkurës dhe të flokëve për të bërë ekzaminimet të duhura. Edhe gjatë 2017-s, Navalni rrezikoi të humbiste një sy pas një sulmi ndaj tij, por mjekët arritën të shpëtonin shikimin. Situata politike në Rusi është ndezur ndjeshëm me protesta të mëdha të opozitës, pasi kandidatët e tyre u përjashtuan nga pjesëmarrja në zgjedhjet e ardhshme lokale në Moskë. Gjatë manifestimeve të fundit, policia ruse ndërhyri dhunshëm me mjete të forta, duke arrestuar mbi 1000 protestues. Autoritetet madje ndaluan dhe disa mbështetës të Navalnit në afërsi të spitalit ku po trajtohet. Nënkryetari i LSI-s Vasili ka një komunikim me media të ndjekim. Atyre se si prona publike rëmbet dhe nga për disa qindra metra katror, mijëra metra katror shkulin zëmrën, i shkulin identitetin dhe shkulin çdo vlerë dhe japin mbretërisë së krimit dhe antikrimit qytetarinë në mes të tyre. Dhe sot hapur qartë dhe prerë. Ne pohojmë se asnjë shqiptar nuk do të tërhiqet përpara dhunuesve të qeverisë, të cilin grabisin pronën publike. Asnjë procedurë tenderi korruptiv nuk mund të shërbejë dhe nuk do të shërbejë si alibi e krimit shtetëror të konsumuar të teatrit kombëtar. Dhe çdo avokati e këtyre procedurave korruptive, qoftë kjo edhe në italisht apo anglisht, do të refuzohet me forcë dhe pa asnjë kompromis. Korrupsion dhe grabitje do të thotë antiligj, dhe çdo mbështetje ndaj antiligjit është një mbështetje antiligjore. Rezistenca qytetare sigurisht është pa kthim, sigurisht që ajo do triumfojë siç ka triumfuar deri më tani, dhe e ka mbrojtur atë vlerë dhe gjithë sistemin e vlerave që përfaqëson teatri kombëtar në funksion të shtetit po të trashëgimisë kulturore, duke rezistuar mbi antishtetin deri në fund. Të gjithë duhet ta dinë dhe do t'ua thosh edhe në gjuhën e botës, po gjuhë më të shtrenjtë se Shqipja nuk kam. Shqipëria është e para dhe shqiptarët janë të parët. U faleminderit shumë. Një reagim i radhës vjen nga Selia e Lëvizjes Socialiste për integrim, ne rikthehemi dhe mbetemi me informacione ndërkombëtare. 3 të vdekur dhe 15 të plagosur është bilanci tragjik i një sulmi me armë zjarri në një festival ushqimi në Kaliforni të SBA-s. Policia neutralizoi autorin, ndërsa ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve. Terror në Kaliforni. 3 persona u vranë dhe 15 të tjerë mbetën të plagosur në një festival ushqimi në Shtetet e Bashkuara. Autori i sulmit u vra nga policia rreth 1 minutë pasi nisi të qëllonte me armë zjarri. Autoritetet po hetojnë nëse agresori kishte ndonjë bashkëpunëtor i cili mund të jetë në arrati. Ky është një hetim aktiv. I kërkoj komunitetit tonë që të lutet ndërsa oficerët e policisë vijojnë me investigimin e këtij krimi tragjik. Një reagim tjetër vjen në këto momente nga Selia e Partisë Demokratike, është Edmond Spaho para gazetarëve. Rama urdhroi një operacion tërësisht kundërligjor. Ai angazhoi Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave për të sulmuar procesin me një kërkesë antiligjore në favor të kandidates së tij. Përballë këmbguljes të mbështetur në ligje dhe procedura demokratike, institucioni i Bashkimit Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë procedoi me shpalljen fituese të kandidates Katiaj. E gjendur në minorancë vondash, kandidatja humbse dhe natyrisht në mbështetje të kryeministrit Rama, përdori ministren Denaj, e cila në shkeljet ligjit për dhomat e tregtisë dhe industrisë Shqipërisë ndërhyri brutalisht në proces. Në presionin brutal të personave të lidhur ngushtë me Edi Ramën, komisioni që shpalli fitues dhe vulosi zonjën Katiaj, papritur u tërhoq. Kjo kthese befte e komisionit fshe në thelb babësin për të kapur këtë institucion të pavarur, që jo rrallë herë ka shprehur shqetësimet e bizneseve karshi politikave ekonomike të qeverisë. Këto shqetësime janë paraqitur pranë raportuesve kombëtar dhe ndërkombëtar. Kontrolli qeveritar i kësaj organizate është qëllimi pse Edi Rama po ndërhyn me të gjitha mjetet.
Presione dhe kërcënime u ushtruan ndaj gjykatës administrative, e cila pasi pranoi kërkesë padit e zonjës Katiaj, duke shpallur fituese, ju anullua fitoria nga ministri Adenaj dhe kryeministri Rama. Gjykatësi vendosi të mos merrte sigurinë e padis, duke e hequr kësaj gjykate këtë të drejtë. Një vendim sa absurd, aq edhe antikushtetues, marrë nga presioni me veting që Rama i bën tanin çdo gjyqtari. E gjithë kjo histori kriminale dhe antikushtetuese zbatohet për të kapur dhe mbytur çdo zot pavarur nga një njeri që ka frikë dhe dhunon institucionin e zgjedhjeve kudo ku interesat e tij kërcënohen. Njeriu që zhduku zgjedhjet nga partia që drejton, që zhduku zgjedhjet nga shqiptarët dhe i ktheu në votime moniste, duhet ndaluar me çdo kusht e çdo mjet. Çdo kusht që bëhet krah në këtë vjedhje dhe krim mbi demokracinë është dhe duhet trajtohet njësoj si ai vetë, si armik i shqiptarëve dhe interesit publik. Askush nuk do të harrohet dhe as falet në orët e llogarisë që po afrojnë. Zëmrimi popullor nuk do të kursejë askënd dhe pasuritë e askujt që sot kaloron me Edi Ramën, por nesër e pret gremina dhe fundi i tmerrshëm i çdo bashkëpunëtori me krimin dhe tradhtari të interesit publik. Faleminderit. Afera tendera dhe projekte korruptive, thanën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho, duke thënë se rikthimi i tyre në pushtet nuk do të kursej asnjërin prej hallkave të inkriminuara. I rikthemi të tjera informacioneve, drejtori i inteligjencës kombëtare amerikane Dan Coats dha dorëheqjen nga posti, duke thënë se dëshiron të shijojë periudhën e pensionit. Presidenti Trump nominoi më njëherë pasuesin e tij. Ndjekim raportimin e gazetarit të CNN John Luring. Dan Coats zyrtarizoi dorëheqjen. Në një letër dërguar presidentit Donald Trump, drejtori i inteligjencës kombëtare thotë se është gati të nisë kapitullin tjetër të jetës së tij. Ish senatori republikan nga Indiana mori këtë post në 2017, ndërsa dita e fundit do të jetë 15 gushti. Dan Coats ishte në drejtim të inteligjencës për 2 vite, por le të jemi të qartë, Donald Trump është vetë drejtori i inteligjencës. Coats mori vlerësime nga të dyja partitë pas njoftimit të tij. Lideri i maxhorancës në Senat, Mitch McConnell, thotë se fal drejtimit të Coats, inteligjenca ka bërë një punë të mirë në mbrojtjen e demokracisë. Drejtuesja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi nënvizoi se 76 vjeçari ishte i respektuar nga të gjithë, pasi është një patriot amerikan. Presidenti amerikan nuk humbi kohë dhe menjëherë nominoi kongresmenin John Ratcliffe si pasues të tij. Republikani nga Texas i rriti ndjeshëm figurën e tij ndërsa u përplas me ish prokurorin special Robert Mueller javën e kaluar. Donald Trump nuk është sipër ligjit, por sigurisht ai nuk duhet të jetë poshtë tij. Atje ku vullimi i dytë i këtij raporti e vendos atë. Ratcliffe reagoi për nominimin duke thënë se është shumë falendërues për mundësinë. Është momenti të rishojmë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Ambasadori i Bashkimit Evropian reagon për teatrin kombëtar. Çështja është delikate dhe politizuar, por Soreka theksoi disa herë rëndësinë e garës së ndershme dhe sipas standardeve të BE-s. Kryebashkiaku Erion Veliaj është i vendosur për shembjen e teatrit kombëtar dhe për ndërtimin e të riut sipas direktivave të BE-s. Dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese e quan teatr, regjisori Robert Budina shpreh vendosshmërinë për mbrojtjen e teatrit me çdo kusht. Me hyrje në zyrë të kryebashkiakut të ri të Devollit, ambientet jashtë bashkisë blindohen nga policia. Për opozitën, kryetari Duro po uzurpon institucionin në mënyrë të paligjshme. Tensionohet situata politike në Rusi, opozita dyshon se lideri Aleksej Navalny është sulmuar me substancë kimike në një burg të Moskës, ndërkohë gjatë së dielës u ndaluan mbi 1000 persona për shkak të protestës së paautorizuar. Milani e mbyll me humbje turneun evropian, ndërsa Liverpooli vazhdon të mos fitojë asnjë prej testeve të verës. Kampionët e Europës u turpëruan nga Napoli. Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni qëndroni me A2 CNN.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.